Fëmiria jam prej kohës kur unë ja kom nisë me majt men, kur jena konë në Gjermani me familje. Nashta u konë mënyra më e mirë qysh do të mu nisë një jetë perfekte, të i pas ofër njerëz ma perfekt që i nxë babën, nonën, dy motrat e mia. Mënyra qysh na kanë eduku prind prej asaj kohe që na kanë folë ton kohën për venin ton. Na e kena ditë si fëmijë që herë do kur kena mu kthy në Kosovë edhe shtëpia jonë është në Kosovë, jo ajo ku jetojshëm. Ndodhi në 2001 jena kthy si familje në Kosovë. Tani fillon një tjetër jetë komplet, një familje që u kthy pi Gjermanisë që i ka pas kushtet e mira në atë kohë. Une si fëmijë kom trashëgu shumë prej babës si pamjen, si shumë sene të mira që i ka ai që jam me fat, edhe pjesën e muzikës, dashnin për muzikën edhe talentin. Një prej seneve që më ka karakterizu mu si fëmijë, që jam konë edhe kogja hiperaktiv, u konë që kjo muzika, që kom dit me lujt në instrumente edhe ja kom premtu vetës, kom u bo dikushi me këtë profesion. Herën e parë kur më ka shkel komën me një studio muzikore, u konë seni maj mirë që e kom përjetu në herë dhe që e kom po diçka t'tillë. U konë qaq e mirë për faktin që një djalë i ri që i ka veç 13 vjetë, është të jetu ëndrën e vetë. Nuk është mirë me jetu si një rritun kur i ki veç 13 vjetë, kur realisht je i vogël. Për faktin që unë kom nejt me shoqni që janë konë ma të mdhaj se unë në mosh, edhe që kom punu me një vend që normalisht punoj njerëz të rritun. Në atë kohë kom po sene që normalisht një 13 vjeqar ose 14 vjeqar nuk duhet mi po. Për herë të parë kom po njeri të marrë drogë, që u konë seni ma i të mërshëm në herën jetë që e kom po dhe me thonë me sytë mi. Kur jam konë krejt i vogël, ja kom po si nati, a i din me knu shumë mirë dhe i bike qiftelis shumë mirë dhe ja kisha i nati sare pa isha me qiftelin dorë që unë s'po di. Të e pasi dëllë, të e gjelozu deri kur i kom bo 5 vjetë nashta që ma ka mësu kështu kongën e parë me qifteli edhe tani më ka thonë tash është grejnë vetë se tash din. Nuk e di a mu i më bo në herë i fort sa aj. Edhe nesër kur une ti kam fëmijët e mi edhe mi përkra mënyrën qysh na ka përkraj neve. Njerin ma të fort që unë nxën në jetën tem edhe di që s'ko me taku kur njeri ma të fort është nona jam. Shembulli ma i mirë qysh definitivisht një grua e fort i rrin burrit vetë për krah në qëfar do lloj vështirësie që e ka, edhe mos me ja po asnjëherë një lot në sy, domethënë. Ndryshe na si unë bashkë me motrat e mia, na jena rrit pi 2 prindve që nuk i kena po kur njetë tu për la. Me konë vllai i 2 motrave, që shikam unë është bekimi ma i madh në jetë. I kam pik dopt. Fakti që jenë konë ma të maja se une, nashta për vetës kanë menu për mu. Nëse kanë marrë një rrogë sa të vogël, e kanë tonë një pjesë për me mblemu ose me mnimu për shkollë. Se cilën herë ma shumë e vrejt qka është
dashnia e motrës për vllon. Motra që është pak më e madhe se unë, më ka bo doj për herë të parë. U konë dhurata më e mirë që ka mujtë me ma bo dikush. Kur e kom po Ezjen për herë të parë, nipin tem, që ato e kom vrejt që s'kisha po kur njët diçka ma të bukur se që jam. Një prej seneve kryesore është me pas besimin shumë të madh në Zot, edhe atëherë e kupton që na si njerëz nuk dina asnjëherë me menu se çka Zoti mënet me na pru neve.